keq, Ledjana rikthehet sërish në programin e dashurisë. Ledjana Prenga rikthehet edhe njëherë në vendin ku bë e famshme dhe mori gjithë vëmendjen, padyshim fansat e saj, por edhe dashurinë e parealizuar. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Të me vlan shabës, e pyetur nga një ndjekës nëse do të kemi mundësi ta shohim sërish Ledjanën në televizion, ajo është përgjigjur, do të rikthehem sërish ditë të shtune si opinioniste në emisionin e dashurisë, në emisionin ku i dha famën, suksesin, por edhe dashurim për një farë kohë. Kështu që, për të gjithë ata që janë fansa të zjarrt të Ledjanës, do të keni ende mundësinë për ta parë sërish në ekran.